thash nga ana humane, jo që ta kam për detyrë. Aty më falnin tënd kështu mi, po jo mi të fal Ta thash nga ana humane, jo që ta kam për detyrë. Kuptoje? Nuk di unë historinë e jetës tate, kur e dëgjova më erdhi keq, por nuk i heq asnjë presje asaj që thash. Asnjë presje nuk i heq asaj që thash. Edukatën e nënës atëherë dhe jo. A edukatën e familjes do dali. Do dali. Ti që ke dhe mashtruse, mi përveç se pa edukatë, ti që ke dhe mashtruse. Edhe si kur ta them e nënës, unë e mendoj që familje ta jep, ato edukatë ta jep nëna. Mu ma ka dhënë nëna ime, mu ma ka dhënë nëna ime, mu ma ka dhënë nëna ime dhe e falenderoj nënën time. Kështu që ti vajzë e dashur, mos u viktimizo. Mos u viktimizo, moj. E kap një tjetër tash që ti që ndrojnë gjithë dhe ashtu. Boll, boll, ate. Po të tregoj vendin që ja që pa Je shumë e frustruar, je totalisht, moj vajzë, qa ke, qa të ka ndodhë në jetë që je kjo? Qa të ka ndodhë, moj vajzë? Që të somë se ke, e ke jetën për para, e ke jetën për para, e ke jetën për para, e kemi pa, dhe do dalin, e kemi pa, e pa mos më thuj mu, e pa mos më thuj mu, moj vajzë, moj vajzë e pa edukat, je një vajzë e pa edukat, nuk të ka dhënë zero edukat të ka dhënë ty. Ti nuk di me formulu një fjali saktë. Ti e vetja gjë që.